Specialistët për hetimin e trafiqeve të paraligjshme dhe narkotikve të DVP Korç, në bazë të informacioneve të siguruara nga inteligjenca informative, për një tjetër rast të transportimit të kundërligjshëm të emigrantëve, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Midnight 13, si rezultatit të cilit u arrestua në flagrancë shtetasi Tahir Murati, 34 vjeç, dhe Ali Peposhi, 33 vjeç, të dy banues të Durrës. Dy shtetasit e mësipër u kapën në flagrancë nga shërbimet e policisë në unazën e qytetit të Korçës, pranë vendit të quajtur Kryqëzimi i Ersekës, teksa po transportonin me një automjet furgon me drejtues shtetasin Tahir Murati dhe pasagjer shtetasin Ali Peposhi, kundrejt pagesave 300 deri 1000 euro për person, 10 emigrant nga vendet e treta me qëllim kalimin ilegal të kufirit me destinacion final shtetet e BE-së. Në cilësin e provës materiale, u sekuestruan furgoni, 2 celular dhe 1 vlerë monetare.